Ish kryeministri Berisha deklaron në emisionin Opinion se qeveria Rama rrëzohet me mosbindje civile. Ai e cilësoi historike protestën e thirrur nga opozita. Berisha tha se negociatat me Shqipërinë nuk u hapën për shkak të zgjedhjeve jo të lira dhe bllokimit të hetimit ndaj Tahirit. Autoritetet kosovare konfirmojnë pranë prokurorisë së krimeve të rënda se shtetasi turk i kërkuar si furnizues i laboratorit drogës së Hasit është gjetur i vdekur në Prishtinë. Vdekja e tij dyshohet të jetë lidhur me trafikun e drogës. Ngrim të gjitha kontratat e hidrocentraleve që nuk kanë përfunduar. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës do skanojë mënyrën e zbatimit të kontratave dhe të kushteve të parashikuara në marrëveshje. Merr tjetër rrjedh situata e krijuar nga protestat e studentëve në Universitetin e Tiranës. Studentët e juridikut protestojnë para rektoratit duke kërkuar nisjen e procesit mësimor në ambientet që mbahen të bllokuara ose në mjedise të tjera. Venezuela është zhytur në kaos nga protestat kundër regjimit të Nicola Maduros dhe rrezikon luftën civile. Nga përleshjet me policinë kanë vdekur 16 persona, teksa lideri i opozitës është veç shpallur presidenti i vendit. Vjen dënimi i rrep për peshngritësen Romela Begaj. Federata Botërore e Peshngritjes e përjashton sportisten për 8 vjet nga gjitha aktivitetet ndërkombëtare për shkak përdorimit të substancave të ndaluara. Zonja dhe zotrimi mbrëmë dhe mirëserdhët në edicionin e fundit të lajmeve këtu në televizionin Klan. Si çdo mbrëmje ne do të bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve më kryesore të ditës sotme. Ish kryeministri Sali Berisha, i ftuar në emisionin Opinion, ka folur për çështjet më të rëndësishme të politikës. Ai ka cilësuar moment historik protestën e thirrur nga opozita që kërkon rrëzimin e qeverisë Rama. Ish kreu i Partisë Demokratike theksoi se qeveria bie me mosbindje civile. Ai foli edhe për procesin e negociatave me Bashkimin Evropian. Berisha deklaroi se nëse zgjedhjet e fundit do ishin kryer sipas standardeve dhe të mos bllokojë procesi hetimor ndaj Tahirit, negociatat do të ishin hapur. Ish kryeministri tha se nuk beson se ka një marrëveshje Rama-Basha. Ju ftoj tani të ndjekim pjesë nga deklaratat e ish kryeministrit Berisha në Opinion. Në mënyrë absolute, Medi Ramën zgjedhje të lira nuk ka. Aq sa ka me Madurën në Venezuelë. Ne nuk jemi për marrë pushtet me dhunë, por ne jemi për çuar vendin në zgjedhje të lira të ndershme. Prova e parë dështoi. Prova e parë, efekti i marrëveshjes së 18 majit dështoi. U bë një provë. Tani është përmbysja e tij dhe vetëm përmbysja e tij me mjetet mosbindjes civile do të hapë rrugën shqiptarëve. Ka një marrëveshje mes tyre, zoti Berisha, qoftë edhe me i shikim sy? Tani, në qoftë se mua më pyet, a besoj unë se ka një marrëveshje, unë nuk besoj se ka një marrëveshje. Ju them me bindjen time më të thellë. Në qoftë se zgjedhjet do ishin jo ato që u bën, dhe Sajmir Tahiri nuk do të bllokojë hetimin e tij, Shqipëria i kishte negociatat të hapura, të hap me garanci. Ndryshimin thuaj se 70% të kabinetit kryeministri Rama pranon se e bëri për të mos patur surpriza në zgjedhjet e ardhshme. Në një intervistë për të përditshme gjermane Die Welt, kreu i qeverisë thotë se ai është i pakënaqur edhe me punën e tij. Kryeministri Edi Rama pranon se rinovimin e kabinetit qeveritar e bëri për të shmangur surprizat në zgjedhjet e ardhshme. I pyetur nga gazeta gjermane Die Welt për ndryshimet e ministrave, ai bën një krahësim me kombëtarin gjermane të futbollit. Kam dorëruar disa ministra, rreth 70% prej tyre. Kemi thuajse një qeveri të re tani që po flasim. Her pas here kemi nevojë për energji të re, për lojtarë të rinj në fushë, në mënyrë që të mos bëjmë të njëjtin gabim si kombëtarja gjermane e futbollit pas fitores së Kupës së Botës, që u eliminua në mënyrë të turpshme që në raundin e parë pas 4 vitesh. Thotë se nuk mund jetë i kënaqur as me arritjet si kryeministër dhe se të njëjtën parim ndjek edhe në punën si artist. Nuk është më e lehtë që të menaxhosh një vend të vogël se sa të drejtosh një vend të madh. Shumë kush nuk e imagjinon.
Unë vazhdimisht qyrtoj, gjykoj, marr vendime dhe zhvilloj strategji për të gjetur një mënyrë që vendi ynë të arrijë qëllimet. Të mbash postin e kryeministrit është një punë e vështirë, por nëse do isha i kënaqur, nuk do isha i duhuri për këtë post. Është diçka që duhet të shkoj më tej, edhe nëse vetë do isha i kënaqur nuk do ndalesha kurrë, nuk më shkon për shtat. E njëjta gjë është në art, unë vazhdoj të vizatoj. Hyrja e Shqipërisë në familjen europiane sipas tij mbetet ende një dëshirë e fortë të shqiptarëve, e motivuar nga leadershipi i kancelares Merkel. Kreu i shtetit Ilir Meta ka komentuar përplasjen me majorancën lidhur me propozimin e tij të zotit Berisha Qiri për kreun e KLSH-s. Presidenti tha se në çdo veprim ai udhëhiqet nga kushtetuta dhe interesi kombëtar. Majoranca e akuzon se kandidatura e dekretuar prej tij për kreun e kontrollit të lartë të shtetit nuk përmbush kriteret kushtetuese, por presidenti Ilir Meta shpreh i bindur se për përzgjedhjen e Berisha Qirit është udhëhequr nga motoja kushtetuta e para. Kushtetuta, interesi kombëtar dhe interesi publik janë të vetmet që më udhëheqin në veprimet e mia dhe në aktet e mia. Ripërsërit me indiferencë se nuk komenton organizimin e brendshëm të qeverisë, kur pyetet për delegimin nga kryeministri Edi Rama të kompetencave të ministrisë së jashtme tek zëvendës ministri Genti Cakaj, por është shumë i qartë kur vjen puna te autorizimi që duhet lëshojë për negocimin dhe firmosjen e marrëveshjeve ndërkombëtare, duke nënkuptuar marrëveshjen e detit me Greqinë. Unë e kam shumë të qartë edhe për shkak të vendimit vizionar të gjykatës kushtetuese se kujt institucioni mund t'i delegoj autoritetin kushtetues për të lidhur marrëveshjen në emër të Republikës ndërkombëtare në emër të Republikës Shqipërisë. Ish ministri grek i jashtëm Nikos Kocias deklaroi se marrëveshja mes dy vendeve tona ishte drejt finalizimit, por ishte presidenti shqiptar ai që po pengonte firmosjen për shkak të mos funksionimit të gjykatës kushtetuese. Turku Çesulloru i shpallur në kërkim nga prokuroria shqiptare për laboratorin e drogës së Hasit rezulton të ketë vdekur dhjetorin e vitit të kaluar në një banesë në Prishtinë. Një ndër personat më të kërkuar nga policia shqiptare për ngritjen dhe funksionimin e laboratorit të drogës në Has shkatëruar gjatë operacionit Volvo 4 është gjetur i vdekur në Prishtinë. Turku Necdet Çesulloru është gjetur i pajet në dhjetor të vitit të kaluar në një banesë në kryeqytetin kosovar, por lajmi është bërë i ditur nga autoritetet vetëm këtë të njëjtë. Në këtë apartament janë prangosur edhe 4 persona, ndërta dhe Iskander Saleh kosovari Xhemal Sala. Këta dy të fundit ishin shpallur në kërkim nga autoritetet shqiptare për laboratorin e Hasit. Policia e Kosovës gjatë kontrollit në banesë ka gjetur 113.5 kg heroin që ishte e gatshme për t'u tregtuar. Janë ende të paqarta shkaqet e vdekjes së 50 vjeçarit, por dyshohet se ai mund të ketë humbur jetën nga overdoza heroinës e injektuar në trup. Nuk dihet nëse Çesulloru është vrarë apo ka patur një vdekje natyrale, por kjo pritet të sqarohet nga informacionet që do të vinë nga Prishtina. Megjithatë, hetuesit kanë dyshime se vdekja mund të ketë lidhje me drogën e laboratorit të Hasit. Prokuroria shqiptare ka nisur një letër porosi drejt Kosovës ku kërkon arsyet e vdekjes së shtetasit turk. Sipas dosjes së prokurorisë, Necdet Çesulloru së bashku me turkun tjetër Iskander Saleh dhe kosovarin Xhemal Sala janë takuar me ideatorin dhe financuesin e laboratorit të Hasit Admir Hoxha. Takimi është bërë në hotelin e biznesmenit Hoxha në Rinas, ku janë vëzhguar e përgjuar. Këta persona kanë sjellë në Shqipëri lëndën e parë për prodhimin e heroinës dhe kokainës, ndërsa Admir Hoxha kishte ngritur të gjithë infrastrukturën në laborator. Në bashkëpunim me njëri tjetrin ata kanë bashkërënduar punën për prodhimin e drogës. Nga 28 personat e arrestuar në operacionin Volvo 4, gjykata ka lënë në burg 19 prej tyre. 5.2 milion euro llogari bankare dhe 7 apartamente në emër të një gruaje dhe babait të saj nga Lezhë u bllokuan nga prokuroria. Një sinjalizim nga Zvicra çoi në sekuestrimin e 5.2 milion eurove dhe 7 apartamenteve në emër të 50 vjeçares Shqipe Palaj dhe babait të saj Pjetër Voci, 83 vjeç nga Lezhë. Hetimet e policisë nisën menjëherë pasi në llogaritë bankare në emër të 50 vjeçares mbërritën shuma të mëdha parash në një kohë të shkurtër. Televizioni Klan mëson se parat janë dërguar nga një shtetas suedez. Transfertat kanë nisur që prej vitit 2013, por pjesa më e madhe e tyre është dërguar drejt filialit të një banke në Lezhë vitin e kaluar. Vetëm në korrik dhe gusht në llogarinë e 50 vjeçares kanë mbërritur 2 milion euro. Të njëjtat burime thanë se parat investoheshin menjëherë në blerje pasurish të paluajtshme në Lezhë, Shëngjin dhe Tiranë.
Sipas informacioneve të marra në mënyrë konfidenciale, bëhet ditur se 50 vjeçaria mund t'i ketë marrë këto para të dërguara nga kunati dhe vëllai i saj. Megjithë dyshimet e forta për para që vijnë nga aktivitete kriminale që kanë të bëjnë me trafikun e drogës, hetimi për 50 vjeçaren dhe babain e saj do të bëhet në gjendje të lirë. Policia ka kërkuar nga homologët në Zvicër të tjera detaje për aktivitetin e familjarëve të palait në Zvicër dhe për preardhjen e këtyre parave. Krahas hetimit për mashtrim dhe falsifikim të dokumentave zyrtare, Avdiol Dobi është duke u hetuar edhe për pastrim parash. Avdiol Dobi i shpallur në kërkim tashmë me vendim gjykate për skandalin e kompanisë DH Albania, po hetohet edhe për pastrim parash në vendin ton. 26 vjeçari sipas prokurorisë ka kryer disa transaksione bankare në vlera të mëdha, të cilat nuk i justifikon dhe origjina e tyre është mjaft e dyshimt. Hetuesit kanë kërkuar fillimisht informacione nga bankat për të verifikuar burimin e parave. Grupi hetimor kërkon të zbulojë nëse pas kompanisë Avdiol Dobit qëndrojnë persona apo biznese të tjera në Shqipëri. Kjo për faktin se 26 vjeçari punonte si recepcionist. Në verifikimin e prokurorëve do të jenë edhe llogaritë bankare të personave të afërt të Dobit. I riu akuzohet nga prokuroria edhe për mashtrime e falsifikim të dokumentave zyrtare. Kompania që përfaqëson Dobi, DH Albania, fitoi 2 tendera me vlerë 30 milion euro me dokumentacion fals, 12 milion ju dhan për ndërtimin e linjës së interkoneksionit Burrel-Peshkopi dhe 18 milion për ndërtimin e lotit të parë të Unazës së Madhe të Tiranës. Në të dy tenderat është paraqitur i njëjti dokumentacion me bilancet e themelimit të falsifikuar në shtetin e Delawareit, aty ku është themeluar kompania më me DH Albania, Daniel Haberman. Qeveria ka vendosur të pezullojë ndërtimin e hidrocentraleve që janë dhënë me koncesion. Ministria e Infrastrukturës Balluku tha se do të skanohen të gjitha kontratat dhe më pas do të dilet me një vendim të dytë. Kontratat e 344 hidrocentraleve që sot nuk kanë nisur ende punën për prodhimin e energjisë elektrike do të ngrihen. Kam vendosur ngrirjen e të gjitha kontratave jo operative deri në daljen e raportit të skanimit të tyre. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të nisë skanimin e mënyrës se si zhvilluesit dhe ndërtuesit e këtyre veprave energjetike kanë zbatuar kontratat, si në anën e afateve, ashtu dhe nga ana teknike e ndërtimit dhe respektimit të kushteve mjedisore. Në fund të procesit do të gjykohet dhe vazhdimësia e këtyre projekteve. Do të bazohet në 2 kritere. Kriteri i përputhshmërisë ligjore dhe përmbushja e kushteve kontraktuale nga subjektet e licencuara. Në fund të konferencës, ministra Balluku tha se së bashku me ministrin Blendi Klosi do të nisë diskutimet me publikun për përmirësimin e procedurave të miratimit të lejeve mjedisore të hidrocentraleve. Nisur nga rasti i Hecit Strori, pranë projit të Oltës mbi lumin Devoll, ajo tha se hecet nuk sjellin vlera ekonomike nëse shkatrojnë pasuritë natyrore. Vërtet hecet e vegjël kontribojnë në ekonomi, por edhe mund të dëmtojnë ekonomikisht shumë më tepër se sa kontributi i tyre. Balluku vlerësoi punën e bërë deri tani nga paraardhësi i saj, duke lënë të kuptohet se do të bëjë vetëm më mirë, pasi u shpreh se e mira nuk ka fund. Ky institucion në 5 vitet e fundit ka bërë një disiplinim të madh të situatës së trashëguar, e cila ishte skandaloze në kufit e kriminales. Por jo vetëm e mira s'ka fund, edhe problemet e sektorit në këtë drejtim nuk janë sosur. Dalemi tani tek kryeministri Edi Rama, i cili së bashku me kompaninë Shell kanë siguruar banorët e zonës Zagorisë se atje nuk do të kryen kërkime për naftë, pasi kjo është një zonë e mbrojtur. Pas protestës së banorëve të Zagorisë, kompania Shell ka deklaruar se nuk do të ketë kërkime për naftë në këtë zonë. Kjo është konfirmuar nga drejtori i saj në Shqipëri, Rohan de Souza, përmes një deklarate për mediat. Pavarësisht rezultateve të studimit sismik që kompania planifikon në blokun 4, Shell nuk do të kryejë aktivitete kërkuese, shpuese në zonën e mbrojtur të Zagorisë, e cila gëzon një mbrojtje të veçantë nga legjislacioni shqiptar. Në një reagim në Twitter, kryeministri Rama ka shpjeguar se zona është park kombëtar dhe nuk do të lejohen kërkime. Ne kemi shpallur parkun kombëtar në vazhdën e programit të mbrojtjes së bukurisë së natyrës son nga hece, gurore e të tjera. Si mund të lejojmë aty shpime naftkërkuese? Nuk bën vaki. E njëjta kompani pritet të nisë kërkimet në zonën e Shpiragut,
Të dhënat sipas kryeministrit Rama flasin për një rezervë të madhe të gazit dhe naftës. Ai theksoi se nëse provat dalin me sukses, impakti në ekonomi do të jetë i konsiderueshëm. Studentët e juridikut kanë bërë thirrje që të lirohen auditorët dhe të rifillojë mësimi. Studentët e Fakultetit Juridik u mblodhën këtë të njëjtë përpara Rektoratit të Tiranës, ku kërkuan të merren masa për nisjen e procesit mësimor edhe në fakultetin e tyre. Sipas studentëve, auditorët po mbahen të bllokuara nga një grup i vogël që nuk përfaqëson shumicën. Protesta të vazhdoj, por duhet e fakulteti na apo që kush studentët do të ketë akses në fakultet, të ketë akses. Të gjitha fakultetet e tjera kanë filluar normalisht mësimin, kurse fakulteti jon ngelet akoma i bllokuar nga disa studentë. Jemi kundra mënyrës se si bëhet protesta, pra ne na imponohet që mos bëjmë mësim. Ndërkohë që kjo është në dëmin ton. Duke parë gjendjen atje që janë shumë pak nxënës, shumica nuk janë të shkollës tonë, kërkojmë mësim domethënë përballë kësaj gjendje dhe jemi vendosur këtu që të marrim një përgjigje nga rektori. Ka qenë dekani i Fakultetit Juridik që ju kërkoi studentëve të zgjidhnin një përfaqësi për të marrë pjesë në mbledhjen e Senatit akademik. Për të diskutuar rreth situatës, rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, do të zhvillojë të premten në orën 10 një takim me studentët e ngujuar në godinën e Fakultetit Juridik. Gjatë një interviste me korrespondenten ton në Bruksel, Risa Zyka, i raportuesi një për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Eduard Kukan, ka komentuar edhe protestën e studentëve. Protesta e studentëve në Tiranë, sipas eurodeputetit Eduard Kukan, nuk duhet parë nga qeveria si situatë e një lufte, por si një mundësi për të zgjidhur problemat. Qeveria shqiptare duhet i marrë shumë seriozisht aksionet e studentëve, por kjo nuk duhet marrë si një luftë dramatike kundër qeverisë, por si pakënaqësi që duhet trajtuar përmes dialogut. Në një intervistë për televizionin Klan, Kukan thotë se zgjidhja kalon përmes dialogut, por studentët nuk mund t'i vendosin ultimatume qeverisë. Kjo nuk është korrekte. Mendoj se kur ndodhin gjëra të tilla duhet ketë një dialog. Nëse vendosen ultimatume, kjo nuk është rruga për të marrë rezultate. Do t'ju bëja apel edhe studentëve që të dëgjojnë argumentat e palës tjetër. Ndoshta duhet ketë një palë të tretë për ndërmjetësim, por studentët duhet gjithashtu të kuptojnë se nuk është e mundur që t'i diktosh qeverisë. Raportuesi në hije për Shqipërinë në Parlamentin Evropian thotë se nisur nga situata, ndoshta do të jetë arsyeshme që fokusi të vihet më gjerësisht në situatën e sistemit të arsimit në vend, dhe ndoshta të përfshihen edhe kërkesat e studentëve në rezolutën e ardhshme. Fatmir Mediu i kërkon Lulzim Bashës krimin e një shtabi opozitar për protestat, por pa u tërhequr nga betejë në parlament. Teksa Partia Demokratike ka bërë thirrje shqiptarëve të bashkohen në protestën e 16 shkurtit, aleatët i kërkojnë Lulzim Bashës krijimin e një shtabi në funksion të veprimit opozitar. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu thotë se paralelisht me betejën në sheshe, aksioni opozitar duhet të vijojë edhe në institucione. Do t'i kërkoja zotit Basha që të kemi një veprim më të organizuar, duke ndërtuar një shtab opozitar protestës në qendër dhe në marrëdhënie me strukturat e partive në bazë. Parlamenti duhet jetë zëri i qytetarëve dhe ne duhet jemi në parlament. Jashtë komentit Mediu nuk la edhe delegimin e kompetencave si ministër i jashtëm nga Edi Rama vartësit të tij Gent Cakaj, emër të cilin presidenti Meta refuzoi ta dekretojë në këtë post. Është vazhdim i veprimeve antishtetrore, antikushtetuese, antiligjore, kundër konvendave ndërkombëtare të kryeministrit. Mediu bëri akuzë në adresë të qeverisë duke thënë se parlamenti dhe majoranca janë shndërruar në vegël të interesave të kryeministrit, i cili me paratë e krimit vjedh zgjedhjet. Partia Demokratike kërkoi largimin e drejtueses prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela, e cila sipas Selis Blu ka shkelur ligjin e vettingut. Qëndrimi i demokratëve vjen pas deklaratës së Prelës, e cila në përgjigje të përfaqësuesve të ONM-s që gjetën parregullsi në pasurinë dhe të ardhurat e bashkëshortit të saj, u shpreh se Shqipëria nuk është vend i BE-s. Kujtojmë që demokratët thanë se Prela do duhet të shkarkojë edhe për dosjet e mbyllura në favor të kryeministrit, ku sipas tyre eksponentë të majorancës janë kapur në shitblerje votash. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj.
edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Tiranën e vizitoi sot generali amerikan i NATO-s Todd Walters, i cili shpjegoi pse aleanca zgjodhi bazën e Kuçovës për të investuar. Punimet për bazën ajrore të NATO-s në Kuçov pritet të nisin në muajt në vijim. Detajet e projektit u diskutuan në një takim kok më kok që generali i NATO-s Todd Walters pati në Tiranë me ministren e mbrojtjes Olta Xhaçka. Vendi ynë sot është jo vetëm një antar i denj, por edhe një vend i sigurt, ku Aleanca ka vendosur të investojë kapacitetet e saj. Një projekt i rëndësishëm jo vetëm për sigurinë tonë kombëtare, por mbi të gjitha për sigurinë rajonale. Ndërsa vlerësoi rolin e Shqipërisë në rajon, komandanti i Forcës Ajrore të NATO-s tha dhe arsyet se përse u zgjodh pikërisht Shqipëria për investimin prej 50 milion euro në bazën ajrore të Kuçovës. Kuçova ka karakteristika të veçanta, një pistë ekzistuese me një infrastrukturë të mrekullueshme që ndodhet në një pozicion gjeografik të përshtatshëm në lidhje me vendin tuaj dhe me Ballkanin Perëndimor, që na ofron ne mundësi shumë të mira atmosferike, duke mundësuar ngritjen dhe uljen çdo ditë të avionëve në Kuçovë. Generali Walter u prit edhe nga shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Brigade Bardhyl Kolçaku, për herë të parë në vendin ton, avion të NATO-s dhuruan spektakël në kryeqytet. Në fluturimin demonstrativ u përfshin 4 avion luftarak, 2 F-16 dhe 2 Eurofighter. Kryeministri Edi Rama ishte në spitalin e Elbasanit ku reparti urgjencës dhe ai kirurgjisë janë ribër nga e para. Spitali urgjencës dhe i kirurgjisë në Elbasan janë nënshtruar rikonstruktimit total. Pjesë e investimit është dhe blerja aparaturave të reja mjekësore, mes të cilave dhe një rezonancë re magnetike, që ka kushtuar $770.000. I shoqëruar nga Ministria Manastirliu, Kryeministri Rama ka inspektuar ambientet e kësaj qendre spitalore rajonale dhe kërkon që investimet të shoqërohen me vendosjen e rregullit brenda pavionëve, ku numri i vizitorëve të kalon atë të pacientëve. Këtu ka ndodhur transformim shumë i madh për jetë vërtetës. Këtu ishte një llahtar. Tani ka marrë formë gjithë to rehabilitimet që po bëhen, rindërtimi, duhet edhe një rregull i brendshëm që mos jetë si vi kalimi hyet dil, vihet për të kuruar, jo për të bërë krushqi. Afati përfundimit punimeve për këtë investim është muaji qershor. Në muajin shkurt do të nisë puna për të kryer digitalizimin e arkivës hipotekës. Krye regjistruesi tha se 47 milion dokumente rrezikojnë të zhduken për shkak të degradimit. Janë 47 milion flet në arkivat e kadastrës së Shqipërisë që rrezikojnë të zhduken, duke humbur dhe historikun e pasurive të patundshme të mira pronarve. Kreu i zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajshme Valdrin Pjetri tha se këto probleme ka konstatuar që në fillim dhe premtoi se në shkurt do të fillojë digitalizimi i arkivës. Kjo jo vetëm që do të shpëtojë dosjet e pronave, por do të përshpejtojë dhe punën e stafit të hipotekës. Do fillojnë shumë shpejt procesi i digitalizimit. Sot nëpër arkivat tona neve kemi rreth 47 milion flet të akumuluar ndër vite që në krijimin e shtetit shqiptar deri në ditët e fundit, të cilat ruhen akoma në arkiva manuale, të cilat rrezikojnë të prishen. Kryeregjistruesi tha se janë ende 10.000 leje legalizimi në kryeqytet që ende nuk kanë marrë certifikatën e pronësisë. Ai tha se afati që është vënë zyrës së Tiranës për të regjistruar të gjitha lejet është korriku i këtij viti. Deri në korrik të vitit 2019 neve të përfundojmë regjistrimin e çdo leje legalizimi. Me krijimin e agjencisë së re, e cila do të nisë punën pas hyrjes në fuqi të ligjit për kadastrën, aplikimi për çdo çështje që ka të bëjë me trajtimin e pronës, qoftë legalizim apo regjistrim, do të bëhet vetëm në një sportel. Dalemi tani në Greqi, ku parlamenti atje ka shtyr për ditën e premte votimin për çështjen dhe marrëveshjen e Prespës, dhe kjo për shkak të numrit të lartë të deputetëve që kanë kërkuar fjalën.
Parashikohej të zhvillojë natën e tenjtës, por votimi në Parlamentin grek për marrëveshjen për emrin e ri të Maqedonisë u shty për të premten në orën 14:30. Vendimi u mor për shkak të numrit të lartë të deputetëve të regjistruar për të folur në seancën e gjatë parlamentare të nisur prej mëngjesit të së mërkurës. Mes diskutimeve të shumta të shenjtës, spikati ai i kreu të forcës kryesore opozitare Demokracia e Re, Kyriakos Mitsotakis, kundërshtari i marrëveshjes. Duke e quajtur atë humbje kombëtare, Mitsotakis bëri edhe një paralajmërim. Greqia mundet në çdo moment të vendos veto në procesin e antarësimit të Shkupit në familjen europiane. Sondazhet tregojnë se Demokracia e Re është favorite për të fituar zgjedhjet e reja parlamentare që pritet të zhvillohen brenda tetorit të këtij viti. Ata mund të sigurojnë rreth 33% të votave, 10% më shumë se sa Siriza aktualisht në pushtet, po ashtu 62% e të anketuarve janë kundër marrëveshjes së Prespës. Megjithatë, kryeministri Tsipras pritet të sigurojë lehtësisht votat e nevojshme për miratimin e marrëveshjes, pro të cilës janë shprehur publikisht 153 deputet. Venezuela është në kaos pas protestave masive të opozitës dhe deri tani janë shënuar 16 viktima. Venezuela është në prag të luftës civile teksa populli është ngritur në këmbë kundër presidentit majtist Nicolás Maduro. Këto skenë dhune janë xhiruar gjatë përleshjeve të mbështetësve të opozitës me policinë në rrugët e Caracasit. Numri të vrarëve ka arritur në 16, me qindra janë të plagosurit. Si kundërpërgjigje, në rrugë dyndën edhe mijëra mbështetës të presidentit Maduro. Të mërkurën lideri i opozitës Juan Guaido u vetëshpall president i përkohshëm i vendit. Ai u njoh menjëherë nga shefi i shtëpisë së bardhë Donald Trump, i cili nuk përjashtoi mundësinë e një ndërhyrje ushtarake amerikane në Venezuelë. Në kundërpërgjigje, Maduro ndërpreu marrëdhëniet me Washingtonin dhe të bëjë diplomatët amerikanë. Moska e quajti të jashtëligjshëm vendimin e Washingtonit, ndërsa shpreu mbështetjen e fortë për Maduron. Linjën ruse ndoqën edhe Turqia e Kina. Më e balancuar shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini, e cila pa mbajtur anë kërkoi zgjidhje përmes proceseve politike. Juan Guaidon si president të përkohshëm e njohur edhe Shqipëria. Kryeministri Rama, i dekretuar së fundi edhe si ministër i jashtëm, i uroi venezuelanëve të guximshëm suksese në eliminimin e fuqive të paligjshme që e kanë kthyer vendin e tyre në ferr për popullin e vet. Bashkia e Tiranës përkujtoi sot 100 vjetorin e vdekjes së Ismail Qemalit. Në 100 vjetorin e ndarjes nga jeta e Ismail Qemalit, Bashkia e Tiranës nderoi figurën dhe kontributin e njeriut që pati rol kyç në themelimin e shtetit shqiptar. Së bashku me ambasadën e Italisë, Bashkia e Tiranës organizoi një sër aktivitetesh në gjimnazin Ismail Qemali. Nuk e di nëse ne do të kishim një njëjtin fat si komb ose të njëjtin përfundim të kësaj përpjekje, nëse vetëm ky njeri nuk do të ekzistonte. Po ajo që dim është që po, një njeri mund ta ndryshojë botën. Me ata që keni në krah, s'keni rivalitet. Mos bëni ata që kanë bërë brezat përpara, që i vënë stërkëmshë njëri tjetrin. Inkurajoni njëri tjetrin për një qytet më të mirë. Ambasadori italian në Tiranë Alberto Cutillo vlerësoi figurën e Ismail Qemalit dhe investimet e bashkisë për shkollat në kryeqytet. Flasim tani për teatrin. Se ti ke ende pamje në një virgjëreshe të asaj që ke pasur gjithmonë. Marrëdhënia midis një nëne egoiste e gatshme të bëjë gjithçka për të mos mbetur vetëm dhe një vajze së cilës i duket se po ikën jeta nga duart. Është kjo historia me nota të errta dhe komike që do të sjellë shfaqja teatrale mbretëreshe e bukurisë nga Linen e autorit Martin McDonough. Është hera parë që unë luaj një rol si Meg, një nën që bie pre e egoizmit saj, e frikrave të veta. Roli kryesor i veprës i është besuar Laura Nezhës. Kërkon të shkonit bashkë në Amerika! Roli është një nga më të kompletuarit apo më komplekset, sepse mbart në vetvete vështirësi të një natyre që e sfidojnë aktorin. Për aktorin Genc Fuga, kjo tragjikomedi vjen si një plotësim profesional. Më pëlqen që të luaj në kufit e të dyave, domethënë të komedisë edhe të tragjedisë, kështu që personalisht u plotësua një ambicie interpretative. Me regji të Çiço Londos, mbretëresha e bukurisë nga Linein vjen në datat 26 dhe 27 janar, në orën 19 në Teatrin Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahivogli. Folur me dikë, ke folur me dikë,
Këtu përfunduam zonja dhe zotrinj, ju falenderit për vëmendjen. Natë mirë.